Lëngu jetës, mol, karota dhe panxar. Jap se quhet pija e mrekullive. Mol, karota dhe lëng panxari të shtrydhura në sasi të barabartë quhet ndryshe dhe lëngu jetës. Kta janë përbërësit e pijes së mrekullisë, e cila ka fituar famë për shkak të ndikimit pozitiv në shëndetin ton. Pija e famshme në Perëndim në fakt të shpikur shumë vite më parë nga kinezët për trajtimin e kancerit të mushkërive. Përgatitja e saj është shumë e lehtë. Gjithçka që ju nevojitet është një shtrydhse frutash, moll, karota dhe panxhar. Ato lahen mirë me kujdes dhe hidhen në shtryse pa u qëruar, ndërsa lëngu i përfituar duhet konsumuar menjëherë, pasi nëse ruhet në frigorifer i humbet vlerat. Specialistët thonë se raporti i tre përbërësve është mirë të jetë i njëjtë dhe pjesë nuk i duhet shtuar sheqer. Vlerat e kësaj pije magjike Pija e përbër nga dy perime dhe një frut është e pasur me shumë antioksidant. Molli e shile, të cilat përmbajnë vitaminën A, B1, B2, B6, C dhe E. Si dhe elementët si zinc, bakër, magnez, potasium, fosfor, hekur, kalium dhe mangan. Molla është gjithashtu e pasur edhe me fibra. Karota përmban vitaminën A, B1, B2, B3, B6, C e dhe K. Gjithashtu, Në përbërje të saj gjenden dhe potasium, kalcium, fosfor, magnez dhe selen. Një nga përbërësit më të rëndësishëm është beta karoteni. Pangjari gjithashtu është i pasur me vitamina ta, C dhe B kompleks dhe element si potasiumi, hekuri dhe magnezi. Kombinimi i këtyre tre përbërësve të pjesë mrekulli i jep vlerat ushqyese që i nevojiten një personi gjatë gjithë ditës, duke patur gjithashtu dhe ndikim pozitiv në shëndet në terma afat gjatë. Ja disa prej përfitimeve. Pia përdoret në mas nga pacientët e sëmur me kancer. Mjekët popullor kinez e rekomanduan fillimisht të pje për ata që vuani nga kanceri në mushkri. Pacientët që e konsumuan atë për tre muaj me radhët zodit, Paton një përmirësim të dukshëm duke jetuar më gjatë. Përzjerja është efektive edhe në llojet e tjera të kancerit dhe sidomos në parandalimin e tyre, pasi frenon ritjet e qelizave kancerogjene. Pija është shumë efektive në ruajtjen e shëndetit të organeve si veshkat, mëlçia dhe pankreasi. Gjithashtu ajo forcon edhe organe si zemra dhe mushkërit. Karrota dhe panxhari kanë një përbërje alfa dhe beta karotenin dhe lutenin, të cilët të ruajnë të shëndetshëm zemrën, ndërsa molla ndihmon në mbajtjen në nivele normale të kolesterolit të dëmshëm. Por duhet jemi të kujdesshëm që këto perime ti marrim në mënyrë organike. Lëkura është një tjetër organ që përfiton nga kjo pije. Më pak dhe rudha ja në efektet e një gote lëngu në ditë, Pia ndihmon sistemin tretës, ruan të shëndetshëm stomakun dhe parandalon ulçerat. Rregullon lëvizjen e zorve dhe ndikon pozitivisht në rastet e kapslokut. Është një prej mënyrave më të mira për të rritur efektivitetin e trurit. Pia ndihmon në ruajtjen e kujtesës dhe nxit funksionet e trurit. Qetson sytë e lodhur nga kompjuteri pas një dite të gjatë pune. Pia gjithashtu ndihmon në eliminimin e tharjes, kuqes dhe lodhjes së syve, duke përmirësuar shikimin. Rrit aktivitetin e sistemit imunitar duke par ndaluar infeksionet dhe alergjit. Përdoret edhe për kurimin e infeksionit të grykëve. Largon helmet nga mëlçia dhe pastron gjakun. Gjithashtu, kjo pije rrit dhe prodhimin e ruazave të kuqe të gjakut. Ndikon pozitivisht tek dhimbjet menstruale. Këshillohet për femrat që kanë dhimbje të forta gjatë ditëve të ciklit pasi lehtëson dukshëm krizat. Ndihmon ata që mbajnë dietë. Pia rekomandohet për ata që mbajnë diet, pasi jep maksimumin e energjisë dhe një numër minimal kalorish. Por si mund ta përdorim të, të pije? Për rezultate ideale, pia duhet konsumuar në mëngjes me barkun bosh. Një orë pas konsumimit të saj duhet konsumuar mëngjesi si zakonisht. Koha kur fillojnë të shfaqen rezultatet e para varion nga personi në person. Molla, karota dhe panxhari duhen në sasi të barabartë, pra nga një secila. Mos e lini gjatë, shtrydheni dhe pjeni sa më shpejt për efekt maksimal.